Kompania Eagle Mobile, e cila e ka shpallur vitin 2010 si vitin e mjedisit për këtë kompani, ka organizuar në Lezhë aksionin e radhës për pastrimin e qytetit. Me sloganin një me natyrën, drejtues të kompanisë së telefonisë, zyrtar të Ministrisë së Arsimit dhe Mjedisit, mbi 200 zënës si dhe qytetar të Lezhës, u angazhuan për pastrimin e tre zonave të qytetit në prag të sezonit turistik. Pako më parë, kompania Eagle Mobile ofroi ndihmë edhe për banorët e përmbytur të zonës së Nën Shkopës.